Biznese që merren me eksportin e bimëve medicinale thonë se viti 2023 po mbyllet pa fitim. Si pasojë e zhvlerësimit e euros, ky sektor i cili në vitin që lën pas shënoi eksporte në masën 58 milion dollar, këtë vit duket se është në kufin të mbijetesës. Ndërsa në vitin e ardhshëm parashikohet nëse kriza thellohet, do të mbyllen edhe vende pune. Industria bimëve armatike mjekësore, që është 100% eksportuese, ka pas një rënje de 25% vetëm nga këmbimi i valutës dhe rënja e valutës, ose mund të themë plot gojë që i gjithë fitimi parashikuar është eliminuar. Për të mos thënë disa kompani janë me minus këtë vit. Deri tani nuk ka patur vende të punës, por parashikohet në vitin që vjen të ketë shkurtime në industrinë tonë dhe veçanërisht në fabrikat e përpunimit të industrisë bimëve aromatike mjekësore dhe esencave. Gjatë një konference për shtyp, bizneset e këtij sektori kërkuan mbështetje direkte nga qeveria për të kapërcyer këtë krizë. Mbështetja konkrete çdo fermer që prodhon, jo prodhime në Instagram apo në media në Facebook, por që prodhon dhe prodhimet e tyra i dërzon me faturë fiskale të mbështetet direkt nga shteti pa kaluar nëpërmes kooperativave dhe bashkimit bujqësor, pa kaluar nëpërmes firmave përpunuese, por të shkojnë në llogarinë e tij mbështetja aq sa të ketë mundësi shteti, 6%, 10%, 20% siç e ka rajoni. Shqipëria eksporton sot 250 lloje bimësh medicinale në Europë dhe përtej saj deri në Amerikë.